ka shanse, dhe më të në faktë në Rama dhe kur kishin këta mundësi, dhe më të në për ta ullur, ju ka për kur të opozitës, jo sot që kanë shumë pak gjasë që ta ullin dhe t'i imponohen, dhe më të me këtë gjë. Nuk ka arsye ta pranoj ai qeverinë teknike, qeveria teknike është pranuar Maqedoni për kushte krejt tjera, dhe më të në për çështje sepse shqiptarët janë element shtetë fundus, edhe këto marrin Maqedoninë dhe marrin si shembull, dhe më të në politikë gabuar. E qasje e gabuar, sepse ne kemi nevojë për qeveri teknike. Ku e mështes të ide? Mjafton përfundimi ose bëjo diri që ne kemi, është njështë qeveria me partin, pra kemi parti shtetë, që ne të kuptojmë që kjo qeveri nuk e ka vullnetin që të lërë shqiptarët, të më thënë të lirë të zjedhin, por i imponohet të tyre me mënyrat e veta, dhe më thënë si spam 2021 që përdore gjithë resurset shtetërore. Dhe këtu opozita, dhe më thënë, përbal se situate, është të tyruar të angrej zërin, sepse hynë e pa favorizuar, e disfavorshme në raport me qytetarët. Dhe çështja është që a është ky mjeti, a mund të arrijë me këtë? Unë mendoj që thjesht është një retorik politike për të ngritur stekën, sepse Sali Berisha e di shumë mirë domthonë që nuk e arrin dot me këto mjete që ka, sepse ai vetë që një politikan që nëse nuk do kishte në kundërshtar i përballë nuk kishte kushtet për të ulur me të vota, sepse ai është mekanizmi i parlamentit. Ka pasur një situatë tjetër që është ulur dikur Sali Berisha me Fatos Nanun dhe kanë zgjedhur Mojsiun si president, po ai ishte një qeveri që vinte nga një situatë këtë tjetër pas 97-s dhe nuk ishin më të njëjtat kushte, në plan nuk ishin bënim në ishin zgjedhjet e vitit 2001 me akuza shumë të llapa për ndërhyrjen e gjykatës kushtetuese për zgjedhjen 1000 pjesë mirë deputetëve dhe sot nuk kemi tek kusht që ti mund të imponohesh përmes ndërkombëtarëve që ata vetëm ndërkombëtarët mund bindin që tulen palët për bënë qeveri teknike. Sot ndërkombëtarët nuk kanë asnjë reagim për këtë lloj kërkese të opozitës. Nuk ka asnjë, nuk e dikin ju apo jo. Në fakt është e qartë opozita sepse është një pyetje që ju a bëjmë gjithë përfaqësuesve të opozitës dhe nuk marrim një përgjigje për të bëjmë një analizë. Është e qartë opozita në atë që kërkon? Kërkon qeveri teknike apo kërkon të çojë në Strasburg fatin e Sali Berishës, emrave të tjerë, Ilir Metën që Pedi Blushi tani po potencon dhe duket sikur asocimi i qeverisë teknike dhe i pjesëmarrës opozitës në zgjedhje për të fituar, ka në pikë të parë këta emra që përmenda dhe pastaj opozitën dhe çfarë ofron opozita. Në moment që nuk janë të qartë, kërkojnë qeveri teknike të fitojnë si opozit, apo kërkojnë që përmes qeverisë teknike të lirojnë këta dy emra që unë përmenda. Si e lexon këtë dhe çfarë do të thotë kjo për ndërkombëtarët, që në fakt i kanë penalizuar këta dy emra? Pas qeveria teknike është rritje e stekës. Po shko, opozita është e penalizuar, se me të dy liderët njëri në arrespi. Është i qartë në kauzën e saj opozita, apo ngatron kauzat rrugës? Jo, shko, retorika politike për qeveri teknike është e qartë, është në regu, nuk është gabim. është e pa arritshme, por nuk është gabim. Sepse në punë fare ti do ngresh retorikën tënde politike sa më të fortë, që detyrosh ata të cilët janë faktorë në Shqipëri që mund të ulin palët. Deri më sot, ju keni parë në deklaratë ndërkombëtarëve që mështesin këtë kërkesë të opozitës apo janë gati të ulen në biseda për këtë lloj kërkese të opozitës? Para, nuk ka. E dyta, janë bashkuar qytetarët sot, domethënë në furtunën e madhe mosbindjes civile që të mështesin opozitën dhe të qëndrojnë 5 ditë, 10 ditë bashkë me to në përsheshe? Jo. Pra, kanë rënë dy faktorë shumë të rëndësishëm, cilët mund të bëjnë opozitën të arrijë këtë pikë. E treta, është cinike se ti shkon në Strasburg me bluzat me Pri Berisha, pastaj i thua arresto Ramën. Tani ti nuk mund të bësh ekuilibër, më liro Berishën dhe arresto Ramën. Nëse kërkon, nëse je një forcë politike që kërkon drejtësi, kërkon për të gjithë. Dhe nëse je një forcë politike që mbështet zbatimin e ligjit, e kërkon për të gjithë. Kështu që nuk mund të thuash që arresto dhe atë dhe më liro mua, apo njëkohësisht po më arrestove mua, arresto dhe atë tjetrin. Domethënë kjo lloj gjuhe pastaj e fut në ngërsh, domethënë dhe unë e kuptoj që një pjesë e mirë aty e deputetëve nuk janë aq naive, din shumë mirë që po vjen viti 2025 dhe po bëjnë lloj politike, por e din shumë mirë që kanë rënë në një kurth që asnjë nuk e bën. Ka luksin kjo opozit. Ka luksin kjo opozit që të ketë barra dhe raporte të mbartura, korrektese për të hedhur në lojë për këtë fushat, kanë parasysh që çështja e Zotit Meta po zë një vend shumë të rëndësishëm në aksionin opozitar, ndërkohë që opozita e djathtë dhe mbështetësit e të djathtës, pavarësisht të gjithave, ndonjëherë dhe në mënyrë të panatyrshme nuk kanë qenë mbështetës të LSI-s apo Partisë Lirisë, sepse ka qenë një parti
e majt e qëndrës që ka operuar gjithmonë me pushtetin dhe me partit duke krijuar koalicionit të qëndrushme dhe duke krijuar qeveri të qëndrueshme. Pra ka shansin opozita që ka luksin që të shpërdoroj një moment të tillë për të patur kauza që me një matematik të thjesht ndoshta nuk i shërbejnë. Jo. Po të kthehemi fillimit të foltores. Berisha në më thënë thoshte që unë do bashkë opozitën. Në këtë moment, në këtë pik, ai nuk e ka arritur këtë gjë. Nuk është bashkë opozita. Ka thënë, ka dhënë ultimatume të ndryshme gjatë se kohe, dhe shikojmë që nuk janë realizuar. Pra, ka disa minuse që shqiptarët e shikojnë që opozita çalon në atë që thotë, me atë që shqiptarët e ndjekin apo nuk e ndjekin. Unë mendoj që jemi 6 muaj para zgjedhjeve dhe as arrestimet e mëdha që ka sot për majorancën nuk po e kthejnë në favor të opozitës, për shkak se opozita ka çështje kryesore dy liderët e tyre. Po. Do të thonë nuk i hym fare kësaj me të drejtë apo pa të drejtë. E kuptoj. Kemi bërë një kritik në raportin e mënyrës për shkakun të atij arrestimit të zotit Meta që lënë një shije të hidhur apo mund të kemi kontestime në raportin se si shkoi